ajo që është për të theksuar në konceptin islam për drejtësin, për ndarën e drejtësisë, është se islami i ka lënë hapësirë gjykatëset, që në qovë se në njërë të drejtë për drejtë nuk gjenë një tekst në Kur'an dhe në hadithet e pejgamberit, alayhi salatu wassalam, atëherë ka kërkuar nga gjykatësi që të përpiqet gjithnjë duke referuar Kur'anit dhe Sunetit, që gjejnë një zgjidhje cila në raport me Kur'anin dhe Sunetin është e pranuar. Dhe në ka treguar se në qovë se gjykatësi në këtë rrethan nuk ja qëllon, pra ka dhën mundin prej ti, ka dhën maksimumin prej ti, por ja që ka gabuar, prap në këtë rast ai nuk është prej atyre që cilësohen si gabimtar, si mëkatar, nuk bën pjesë në grupet e atyre gjykatësve që kanë darë vendime me patëdrejt. Pejgamberi alayhi salatu wassalam na ka treguar se kur gjykatës ose dietare ose njeriu i cili merr përsipër gjetjen e një të vërtetë, nëse këtë e bën në bazë të përpjekjes së tij dhe ja çëllon, atër ka dy shpërblime. Ka një shpërblim për mundin dhe angazhimin e tij dhe e dyta ka shpërblimin për shkak se ai është munduar që e ka gjetur të vërtetën. Ndërsa në rrethana të tjera, nëse ai ka dhënë një kontribut, një mund, por ja që nuk ja ka qelluar, nuk ka mëkat, por ka shpërblim, në këtë rast nuk shpërblehet për atë që ka gabuar, por shpërblehet për mundin dhe angazhimin e tij. Pastaj në islam, për të mos lejuar marrin një vendimit gabuar, është që gjykatë si pa tjetër duhet të dëgjën të dyja palet. Pejgamberi alayhi salatu wassalam në ka mësuar, në ka të reguar se në qovë se dikush për jush, ndanë drejtsin dhe mjetë dy personave, atër let mos e bëj këtë pa i dëgjuar të dy palet. Par arsye se, ndonjëra pal, edhe pse nuk e meriton të vërtetën, edhe pse e vërteta ose e drejta nuk janë në anën e saj, megjithatë ajo arrin që me argumente me përderisa pala tjetër mungon, arrin ta bin gjykatësin ose ka dijen se ka të drejtë. Nga këtu pejgamberi alayhisalatu wassalam ka kërkuar prej nesh që përderisa nuk dëgjojmë dëshmitë të dyja palave, atëherë nuk kemi të drejtë që ne të nxjerrim ndonjë vendim. Vendim nuk kemi të drejtë të nxjerrim as atëherë kur jemi në ndikimin e hidhrimit ose nervozës ose gjërave të ngjashme. Për shkak se ato mund ta bëjnë që njeriu të nxjerrë një vendim të ngutshëm, të nxituar, për cilin pastaj mund që të pendohet, e cilin në të vërtetë mund që tërheq edhe pasoja.